6.000 banor të 8 fshatrave të komunës Komsi lidhen tashmë me qytetin e Burrelit dhe rrugën nacionale Peshkopi-Tiranë nëpërmjet një rruge të asfaltuar 5.7 km të gjatë të parametrave bashkohor. Investimi i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, financuar nga Qeveria Shqiptare dhe Banka e Këshillit Evropës për Zhvillim, u ka mundësuar banorve të zonave dalin përfundimisht nga izolimi dhe i ka kthyer ato në lagje periferike për këtë qytet. Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit Benet Beci shpjegon hartën e punimeve të kryera, duke theksuar se koha e daljes së banorëve të këtyre fshatrave në Burrel është shkurtuar vetëm në 8 minuta. Kapim me këtë aks rrugor një nga zonat me një popullsi prej 6.000 banorësh, të cilët e afrojmë në tregun e Burrelit dhe kthejmë në një lagje të saj për arsye se koha tashmë e udhëtimit nga Komsia do të Burrel do të jetë vetëm 8 minuta. Një banor i vendosur me banim këtu thotë se investimi që ka kryer në Vreshtari gjithë këto vite, tani do të cilë përfitime më të mëdha për shkak të lehtësirave që i ka kryuar rruga. Një vend kishte vaditjen për ishte toke improduktive, me gjitha ta e mora për si për ta bo tokë produktive, si që shifni dhe sot. Gjatë 20 vite ka që e kemi pa shumë të vështirë kohën që në hargjën të rruga edhe dëmtimin që në epte në automjetet. Kurse sot kjo në ka shpëtu, të më thënë në ka bo pjesë qytetit. Po tani edhe me një komplet i palat me të falë, si a Leverdis. Pas zhdukjes e urës ekzistuese 2 vjetë më parë nga gërryerja lumit, 1500 banorët e fshatit German mbetën të izoluar dhe pas një mundësi lidhje me Burrelin, shkollën dhe spitalin, duke rezikuar në shumë raste jetën mbi një ur pasarel të improvizuar. Për t'u lidhur me rrugën e sapo rikonstruktuar, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ndërtoi një ur krejtësisht të re, me gjatësi 25 metër dhe gjerësi 6.4 metër me trotuar në të dy krahët. Me këtë ur të re është bërë një vepër e madhe për Gërmanin dhe për Kodërçerën edhe Katunin e Karicës që lidhen tre fshatra. Lidhen 2000 banorë me këtë ur. Kanë qenë 300 zonës që nuk ishin mundësi të vajnin në shkollë, kur ishte lumi në dimër. Ka qenë për toke. Tani e kanë rregullu mirë. Fshati Vuti dhe hajde Beram, Cako. Hajde. Vuti, po. U realizoi projekti pa imagjinueshëm nga fshati. Tani që është bë asfalti, është shumë mirë, se përpara ishte pluhni e mosgumath shumë. Mirë, po ka mangësi, po s'u bën kanalet, ai s'është. Po, se prishet shpejt. Prishet shumë shpejt. Po. Por harta e investimeve në këtë zonë nuk mbetet këtu. Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit Benet Beci shpjegon se në 2 vitet e fundit, në rrethin e matit është financuar ndërtimi i 4 skemave të ujësjellësave që furnizojnë me ujë të pishëm 10 fshatra, rikonstruksioni i rrugës Ura e Matit Lis, si dhe rikonstruksioni i rrugës Rëshen Burrel. Po investojmë në një aks shumë të rëndësishëm, mendoj që lidh aksin e rrugës Tiranë-Peshkopi me autostradën. Dhe konkretisht lidhet Rrësheni me Burrelin nëpërmjet një rrugë rreth 36 km. Është në përfundim segmenti i parë nga Rrësheni në Urak dhe tashmë kemi shpallur fillimin e punimeve për segmentin e dytë Burrel-Urak. Ky segment i cili do të bëjë të mundur lidhjen e zonës së Burrelit me zonën e Rrëshenit, do të kapë edhe një numër të shumë të lartë fshatrash dhe hap tregun e dy zonave të tjera të mbyllura prej shumë vitesh për arsye të mungesës infrastrukturës. Në komunën Komsi, sapo ka përfunduar edhe ujësjellësi i fshatrave Frankt, Batër e Madhe dhe Batër e Vogël, duke furnizuar për herë të parë me ujë 550 familje të këtyre fshatrave.